Prej ditësh zjarret po përparojnë në jug të vendit, në qarkun e Vlorës, në dukat e Karaburun. Në dukat, flakët janë vetëm 50 metra larg shtëpive. Banorët shprehen të rrezikuar për jetën e tyre, por dhe për pasurinë që e kanë ndërtuar për disa vite. Pia jonë është rreth 200 metra, ndërsa nga shtëpitë tjera ka kaluar shumë afër, 50 metra. Mirë po falë atyre i djeme që kanë punuar gjithë ditë në atje që t'i falin zjarin, janë lodhur shumë, zjarit tani ka marru për masat më dhaja. Ja, shtëpia tuk është. Vëdis, se mas me he, ja, shtëpia të gjitha këto këtu, se va të zjarit janë, të rezikuara. Ndjesh e rezikuar? Sa ditë ka? Në më ndjem këta kune 3.000, gjithon të mi. Ndërko beteja me zjarin vazhdonë. Larg dukatit, situata duke ndryshe, edhe pse flakët që kanë përfshirë edhe Karaburunin dalohen sa po futesh në qytetin e Vlorës. Plazhi vazhdon normalisht dhe për qytetarët e Vlorës, për të cilët flakët nuk duket se përbëjnë shqetësim. Nëse vazhdon me këto ritme, mund të rrezikojë edhe qytetin? Së di. Ju ndjeni të rrezikuar? Ja. Jam brek detit, Kanë do të ndeshko normalisht. Do ndëshkuar, ne duhet ishëm sa ma shumë pijët edhe të gjithë pajrimi dhe gjithë mushkrit e qyteteve dhe të bendit. Po për masat janë masive, nuk duke dore e shtetit, do me thash. Prej disa ditësh, mira hektar tokë janë djegur nga zjarre të favorizuar nga temperaturat e larta, erërat dhe terreni i vështirë.